Jemi rikthyer, jemi rikthyer. Kolek. Mund të themi mirëmëngjes për ata që sapo janë zgjuar, kanë humbur datën e sotme. Po, po, po. Ditën e sotme. Dhe mbi gjithë kanë humbur ditën, kalendarin që kolegu në mënyrë virtuale e ka shkruar në trupin e tij të brisht. E martë. E martë, është sot. Nesër ka të mërkurë. Nesër transformohet të vazhdi e mërkurë. Vetëm se merdi një mesaj nga zonja juaj, më tha, thuaj kolegut, më sjell dhe apostil dhe qunit, se të i kishë shkollë. E dia. E ke dit, e ke dit, e ke dit. Me gjatë letë me e me adhë. Letë lëmë shakat, sepse tani dua t'ju prezentoj me një djalë, i cili është shembulli një force dhe një inteligjence të papar. Dhe besoj e keni ndeshu në çdo media, qofë shqiptare, italiane, të huaja, kudo, sepse është bërë vërtet krye fjala. Bëhet fjalë për këtë djalë Lekën, të cilin ne fillimisht do t'i urojmë suksese dhe bravo për diplomimin tënd në Universitetin e Parmës për shkenca kompjuterike. Mirëdita, mëngjesi. Mirëdita dhe mirë se erdhe i dashur. Në fakt, ti, unë nuk e di se e këtë ndjekur, me siguri e këtë ndjekur, sepse ka të bëjmë jetën tënde personale, por në i farë mënyrë na përfshin gjithve, djeke që në lajmë shumë i rëndësishëm, bitë gjitha në Itali, por në Shqipëri dhe më tej, dhe më dhënë jo vetëm, sepse ti mbarove një nga universitetet më të vështira, që ka Itali. Po, dhe duhet tekstuar me 912 pikë, që janë afro pikët maksimale, dhe shoqëruar me një dëftes... Diplom. Diplom, po... Si quen to? Nderi. Pra, si flet nderi. Po. Lodë. 910 me lodërin, që janë pikët maksimale. Po. Të më thënë, në latinisht duhet thuaj suma cum laude. Të e një dëgjë. Po tani? Po pra. Tani po. Kledian, po tani? Tani po. Ok. Mrekulli. Atere, Kledian, leta nisim nga fillimi. Ti nuk e lindur i verber, apo jo? Jo. Kanë përshikim në më... E ke unë përshikim... Në vitës. Në qëfar moshe e ke unë përshikimi, sepse nuk në erdi zëri? Në thoja, kanë unë përshikim në moshe një vitë gjithë, në thonë në prej gjatë të një vitës e i verber. E, kuptoj, dhe më në... Qëfar ka ndodhur, mund në e tregosh? E gjim nga kësi në të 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 moshe një ditë vjeçarë dhe që të ere, dhe në tënë, pas dy muaj që kam qëndruar në Shqipëri, kur i më gjërë, dhe pas që të ere jam trasëruar në Itali, ku banoj dhe prej 12 vitër, së shumë. Unë bërë plotësi shikimin, apo diçka... Gjësërisht, dhe më thënë? Shikim. Vetëm shikim. Është fatë. Në base, Kledi nuk preferon që ta thot se nga se. Ka qënë duke luajtu me vëllajnë e ti dhe një armë i ka marë padashje shikimin. Dhe është faqë që dhe vëllaj i ti falëzotit nuk ka pësuar në një dëmtim, por Kledi, për fatë keqë, humbi shikimin. Ka shkuar në spitalin këtu të këne, në spitalin e traumës, por i thanë që duhet të largohet jashtë shtetit për një trajtim paksa më të specializuar dhe unis drejt Italisë. Ku fillimisht ka qëndruar në Romë dhe më pas është larguar drejt Parmës ku jeton dhe vllajti. Që besojt, janë dhe prindrit atje? Janë dhe prindrit, janë dashur... Po, janë dashur që ta bëjnë dhe me ndërres një babi, pastaj mami, por që ja ka ndalë që... Në fakt, qyteti i Parmës ka një komunitet të emigrantëve shqiptarë, unë shkoj shpesh në Parma, më ka qëllu shpesh me i taku, janë shumë aktiv, janë vepritarë të shkëlqyer, kanë shoqatën e tyre, kanë arritur të vendosin një bus të Skënderbeut në një nga parket më të bukura të Parmës, por mbi gjitha kanë hapur shkolla gjuhës shqipe, pra janë komuniteti dhe shoqata e atjeshme e Parmës, Skanderbeg quhet, është e jashtëzakonshme, kanë një marrëdhënie shumë të fortë me pushtetin vendor, kështu me radhë, pra jemi shumë aktiv në Parma. Nuk e dija që ti jetoje në Parma, Kled, por pavarësisht ti lloj handikapi, kësaj pamundësie tënden, ti ke qenë i shkëlqyer në mësime gjithmonë, domethënë, si ka qene mundur që e ke kaluar këtë loj vështërsie, sepse unë kam suar që ti
nuk e diplomuar nëpërmjet alfabetit Braille, por e ke ndjekur mësimin si gjithë tjerët. Në fakt, është, do të thënë, që pare universitetit diplomimi që javë që shkojnë në datën 21 mars, dhe studimet e shkollës së lartë që shkojnë në sistemin arsimor italian, i kam bërë, jam diplomuar si ekspert në IT, dhe nga kjo lecemi, në kanë dimur që t'jem dhe me autonom për mësimet të, të mund të përdore materialet në formatin digital dhe tashme prej vitës në fakt është mundur dhe të mësosh pa, të studiosh pa patur nevojt të përdore së sistemi Braille. Se mal të teknologjisë, lexuet së të ekranit, display Braille, që janë pajisjet elektronik ose software, mund të ndjekësh mësime të studiosh pa patur nevojt të përdorësh tekstin të shkruar në Braille. Atëre, ti ke një tastier të veçantë që ta përkthen në audio, atë çka është? Është thjesht normal, është e instaluar një program që quhet lexues i ekranit. Në fakt, çdo kompjuter ka dhe të para instaluar një lloj programi të tillë. Që bën lexues i ekranit është një program që bën leximin e tekstit që ndodhet mbi ekran me anë të një sintetizatori. Po, po për imazhet, ka shpjegim për imazhet, sepse ne jemi të vedishëm që përveç tekstit në ekrane ka edhe imazhe. Ka shpjeguar? Për imazhe, janë, ka programe, le të themi, për njohjen e imazheve, por momentalisht janë zhvilluar më shumë për sistemet mobile, për smartphone, se sa për kompjutera, që shfrytëzojnë inteligjencën artificiale. Dhe për shembull është një program, aplikacion për smartphone, Be My AI, që bazohet pikërisht tek ChatGPT, që bën njohjen për shkrimin e imazhit. Kled, unë po të them një gjë që kam bindje që është e vërtetë. Domthonë pavarësisht nga aftësia jote veçantë, mendoj që në Itali shkollën nuk ta falin. Jo më pastaj që ti të arish në rezultate maksimale, ashtu si që e diplomuar dhe ti. Okej, okay, dikush që të she nga profesorët, mund të thotë, ky djalë është më ndryshe se tjerët. Por, kaq, nuk të falin gjysëm pike, jo më të falin një diplomim të plot. Pra, kam përshtypjen se ke qënë gjatë gjithë procesit universitar në kompeticion me gjithë studentët si gjithë tjerët, apo jo? Tjetër, nuk është thjesht pjesa e diplomimit apo prezentimi i tezës, është i proces që janë gjithë, duhet angazhim në gjithë të provimet që të marrë pikën maksimale, se du më thënë, nota finale, që është nota diplomës, është mesatarja gjithë notave të mbi 30 provimeve, plus pjesa e fundit ja është një pjesë minimale, pikës minimale për plotësimin e notës finale. Dhe përsa i përket pjesës së mësuesve, në fakt, nuk kam ndjekur mësimet normalisht të gjithë të tjerë, dhe shumica mësuesve e kanë thjesht pas provimit që kanë ditur dhe për pjesën e gërgërisë, nuk është i kam bënë shumë rrjedhë të pjesë. Jo, më dhe po ta dini për para me siguri, kjo nuk është se do t'jepte në i dorë. Dhe provimit është, dhe provimit janë të njëtët, si të gjithë studentët, thjesht kanë qenë të përshtatur, më thëmë, jo në letër, të shkurë në letër, po kanë qenë në formatë digital që i kanë bërë janë të përshtatur. Kash, asë të ndryshën tjetë. Në shumë interesantë. Ndërko, qëfar teme prezentove? Atëherë, tema e diplomës ishte nësimdhenja e shkencëve kompjuterike, strategji dhe mjetë për akses gjithë përfshirës për studentet me probleme në Shqipje, në cilën jam mundur dhe nga eksperienca personale, plus dhe nga eksperienca
disa studentëve të tjerë me probleme në shqiptim që kam kontaktuar dhe të cilëve ju kam paraqitur një pyetësor rreth sfidave dhe sugjerimeve si mund të përmirësohet aksesi i mosimdhënës të shkencave kompjuterike. Të kjo tez kam analizuar domethënë të gjitha sfidat kryesore që hasin studentët me probleme në shikim dhe kam ofruar të themi një listë e zgjidhjesh konkrete për të përmirësuar aksesueshmërinë. Dhe kjo jo më kohë, sepse Kledi jep edhe vetë mësim. A? Po, jep mësim për këta nxënës dhe duam të dim a i ketë të vështirë. Prej dhjetore 2020, së dhe pjesë dhe të jam registruar të kurtëri kontari mësuaj që të informatikës për personet në probleme në shikim, të më thëmë që mund të jep mësim të specializuar në temi duke njërë teknologjit në dimëse e tjerë personëve në probleme në shikim dhe kam vërë dhe të dhe si punë dhe plus si në dimë personëve të ndryshon, studentët të ndryshon që në probleme në shikim kam dhe dhe mësime dhe për dërimin basë kompjuter për dhe për programim, gjurë programim në tjerë. Pida, me këtër është... Gjithësi, dhe të me kompjuter, me informatikën, merën prej në bje 10 vitës, që kam përshtypjen gjithësi, si tani ti e ekspozuar ndaj tregut punës, do mën me këto lloj rezultatesh, unë nuk e dinë se ke bërë aplikime, atë kanë afruar punë, je i gatshëm të lëvizësh nga Parma, dalësh një treg më të madhe, ku e dion? Unë prej gati 3 vitës, në një kompani shumë kopshme informatike që bëj pjesën e programimit. Oferta punë në pak dhe para diplomës të një si doktori informatikës me diplomën si ekspert në IT që kam prej 2020-ës. Oferta për punë vinë gjdo jatë, nuk është në fushën informatikës kërkohën shumë figurat, pasaj nëse ke dhe eksperiencë akoma në shumë, që që nuk është normal dhe tani kërë diplomova, pata dhe gjatë diplomimit nga kompanit të ndryshme propozime për punësim, por gjithësi për momenti, që më thënë jam të kjo kompania shumë kom që ku përpunoj. Pasaj normal do vërsojt e ofertet e tjera për parë. A ke ndërmënd, Kledian, a ke ndërmënd t'i thellosh studimet e tua, për atë vazhdosh, nuk e di master, doktoratur, post, pra e ke në plan, apo thjesht do punosh? Atë e kam në plan, edhe pse si shtash në kursën e punësimit, gja me diplomën si ekspert IT që në 2010-ën, aq më tepër tani me diplomën si doktor informatike, për punësimin nuk është problem, pjesë e punësimit. Mund bësh edhe dy punë, apo jo? Për një uri personal, mund të bësh edhe më shumë të sa dy punë. Ja, del dot. Dhe e të një kam bërë punën të universitet në Kosisht, mund të bëjë dhe dy punë në Kosisht. Plus, kam jam ardhë me projektet e tjera, kam bërë punën, kam bërë në universitetin, kam bërë dhe projektet e tjera. Gjithon rreth, aksesuish në rrisë. Me gjithë dhe kjo është pjesa jote akademike, pjesa e universitetit, pasioni jote i vërtet, e këshu me rralë. Por, në jetën tëndet përdishme, je i pavarur, apo ke nevoj që dikush të të shoqëroj, dhe më në bënë gjërat e tua, si gjithë tjerët e kam fjale? Këtë për pjesën në brenda shtëpis, apo për levizit, restorë? Jo, në përgjithsi, për jashtë shtëpije, jo vetëm me siguri brenda shtëpije duhet jesh i pavarur. Po, dy gjemë shumë mirë. Normalisht për pjesën gjithë në shparë ka të bëjnë në të brendë shtëpisë gjërë të zakonshme, normal që vetë pa problem, plus dhe levizët, gjithë themi, në zonë, që janë në zonë që një,
bën të vetëm të pa problem. Normalisht, pasaj, nëse janë në zonët të pa njërë, apo të largë të, zakonisht, dhe të mund të të shëshërojmë ndo një familjar, janë ndo një familjar, ndo një ikur, por për peset që njohën të në këtu të zonës të qytetit, apo gjërë të përdiqme, dhe themi, nuk kam nevojë. Jo, vurare që në momentin që të kanë dorëzuar diplomën, ke qenë shoqëruar nga ideale. Ai është vllai jot, është vllai. Është vllai. Domthonë sepse e pash vllain sa krenar që ishte. Shumë krenar, gjithë familja, gjithë familja në fakt. Por më herët ka marrë pjesë në gara shpejtësie rajonale. Për 2 vite rresht. Bëhet fjalë për atletik. Atletik, po, dhe ai është i certifikuar si atlet, si trajner. Atletike. Gara atletike të shkurtra, të gjata. Do me e thot Klediani këtë gjë. Po për shkak të mësimeve është detyruar që mos të vazhdoj më, sepse i merë shumë kohë, por që është vullnet shumë i madh. Po pra po, djali është zakonshëm. Atletikën në nivel gërues të temë, ndër për gati 2 vite, nga vite 2016 deri në 2018, është pak më shumë që një periudhë. Kam bërë atletik nisur fillim si për të shkputur pak le të themi nga mësimet dhe për të mbajtur më shumë vetëm në formë. Po më pas duke parë të dhënat të mirë le të themi trajnerja e atletikës dhe presidenti i shoqatës sportive, kishin si synim dhe temi që të merja pjesë dhe të garet e kampionatit italian të vërfimit. Që ishin 3 muaj pas e unë, le temi, hoqa dorë një atletika, sepse ishte periuda e provimeve le temi, ku rrit nga kesa studimeve për diplomën si ekspert në IT dhe duke patur si synim kryesor diplomimin me notat maksimale si ekspert në IT dhe fakti që atletika po sa po vinte kishte nevojë le të them për më shumë kohë, më shumë dedikim, më shumë shërbime si përfundim, do të them duke bërë vlerësimet e mia vendose që të ndepres pjesën e atletikës por të përqendrohem më shumë tek studimet. Pastaj, në asë një vit më vëndë, në shkurt të 2019, kam marrë pjesë në test të presidentit shoqatës sportive ku bëjë pjesë e tre. Kam marrë pjesë të një kurs për instruktor të atletikës së lehtë. Në shkurt, nga shkurt i 2019, bëjë pjesë të urdhri kontar i instruktor të atletikës së lehtë. Jemi ne dhe si arrim do të gjitha këto. Jo, kjo... Pavarësisht të kedi është njësoj si ne, por në base ti nuk do që ti kthehesh pas vetes dhe të kujtosh atë moment të errët kur nuk pe më. Por jam kurioze të di se si e përjetove ti dhe çfarë i the vetes në ato momente. A ka qenë periudhë e vështirë? Atë nuk është që le themi nga një moment ndryshon automatikisht, apo mendimet të ketë të qarta automatikisht. Për të kuptuar në mirë situatën në gjitha, normalisht të deshën në muaj, nuk është në atë moment, do të në atë moment kupton gjendje, por nuk është që jemë suar endë. Kur të mësosh me të gjendje, do të kaloj në muaj, dhe pas e kaluar në muaj, në temë, u ambientovë në temë me pjesën e mos shikimit të veberis. Kështë të mora si, do më thëmë, si një spit, një ndryshim dhe temi në mënyrën të jetuarit, por jo të synimeve, apo të e në rëvëllitet. Kledian, mund të thëmë diçka? Nëse në parë në angazhuar 10 për të rritur diçka, e djeshër të një duhet e pjo dy fishën për të rritur po të një të një.
Kledian, unë pyetjen time do ta shty pak, edhe në cilësinë e një personi që njeh mjekësinë, nëse nuk do të përgjigjesh mund ta lëm këtu dhe është njësoj mirë, por me dëshirën e madhe që ndoshta në një të ardhme mundësisht sa më shpejt të bëhet diçka për shikimin tënd. Dëmtimi është mekanik i aparatit të shikimit apo nervi optik? Pra ti ke dëmtime të lenteve, të kokordokut, të si janë cilësuar? Pra është definitive apo ka një shpresë, ka një mundësi me teknologjitë e reja që ti të shohësh? Po, për një ori që janë tani dëmtimi të shkencës, se është dëmtimi nervit optik pas aksidentit, nuk ka dëmtën për momentin në një ori që janë të shkencës, veberia është definuar dhe temi për hershme. Jam i qartë. Jam i qartë. Asnjëherë nuk i dihet dhe gjithmonë duhet të shpresosh, pavarësisht se ti me ke zhvilluar aftësi të tjera, sa gati e ke mundur nevojën, le të themi esenciale për të pasur këtë shis. Ajo që ke bërë ti është frymëzuese për të gjithë ne, për të gjithë njerëzit. Domethënë për të e para për të vërsuar gjërat që kanë, kur i kanë, dhe e dyta që njeriu nuk ka limite. Pra ti ke konkuruar, ke garuar në gjëra që ne i shtym për nesër. Ti ke bërë dje. Po. Pra, ti ke bërë gara atletike, ke rezultate, je instruktor, ti ke sfiduar, ke bërë profesionin ku ndoshta shikimi është gjëja më rëndësishme. Dhe ti ke tejkaluar dhe ata që e kanë këtë shqis. Në seni, pjesa e mungesës së shikimit mund të jetë si një sfidë më shumë, po nuk është që të pengon të bësh, le të themi, nëse ke vërtet dëshirë, vullnet të bësh apo që absolutisht të arrish të limit. Domthonë, unë po të them një gjë që më bën përshtypje në gjithë këtë bisedë, me që është edhe fundi i bisedës. Në qoftë se gjithsekush nga ne do kishte bërë gjysmën asaj që ke bërë ti jetë, ne nuk do lodheshim së qeni krenar dhe së treguarit kësaj historie. Madje deri diku ndoshta edhe pak më ndjenjë. Por ti ke një modesti që të vë në pozitë të vështirë. Po, dhe gjithë të fitore kujtë e dedikon? Fitore për pjesën e diplomimit si doktor në informatik, dhe më thënë kam patur gjithmonë si synim, le të themi, që në fillim të çdo rrugëtimi që kam bërë, dhe më thënë kam pasur si synim objektivin, dhe më thënë si synim atë që kam arritur, kam patur që i fillim, dhe normalisht, dhe më thënë falënderues normal familjes time për mbështetjen gjithmonë, për faktin që nuk më kam penguar, le të themi, dhe të eksperimentoj me gjëra, por dim që ka familje që fatkeqësisht, nëse ka një familjar në një pengesë, le të themi, një problem, shpesh nga mbrojtja tepërt i kufizon në veprimet e tyre, le të themi. Ndërsa për sa i përket familjes time, më kanë lënë, do të them, kam patur gjithmonë besim dhe më kanë lënë pushtë të lirë, le të themi, ku që mund të veproj. Normalisht familjes, pastaj gjithë, do të them, njerëz që në një mënyrë të jetë të mbështetur në projekte të ndryshme, projekte të ndryshme. Mund të kishim 1001 fjalë të bukura për të thënë, dhe prap do të tingëllonin fjalet të pakta dhe të varfra. Por ajo që tha kolegu është e vërtet. Ti ke shkuar drejt dhe ke zbuluar limitin njerëzor. Dhe këtë lloj force, karakteri, vullneti, por mbi gjitha dhe zgjuarësie, dhe këtë mendje ka i të bukur sa ke, uroj që të vazhdosh ta vësh në funksion të atyre, jo vetëm të atyre që ka nevojë, dhe në tjerëve, sepse shohë mbas teje një njeri të madh. Turojmë gjithë mirat, shumë falja nga shtëpia, shumë përqafime. Kam frikë se për ty do të dëgjojmë shpesh. Dhe frika të ushtoft, kolegë. Po, pra. Dhe shpresojmë ta kemi këtë kursim preferenciale që të na vish në emision. Ja, tregu, domun. Dhe të na i tregosh. E ke seriozisht që ti je shef ABC në mëngjesit? E shef, domun që ndjek. Për sa keni pap, mund ta keni kursin preferencial. Okej. Okay. Atë kjo që ka gjë e mirë shumë. Të falenderojmë shumë. Përqafojmë. Faleminderit shumë. Me që në Parma na bie rruga shpesh, do vit të takojmë. Pa presim këtu. Sa qytet i bukur është. Në Shqipëri vjen shpesh?
Vi, do të thënë, shpesh varet, do të thënë, një herë bjerë në vit varet nga periudet. Tani që jam pak me lirë në universitetin, pësoj të bjerë në shpesh. E, po mirë, atëre mund o të takojmë atje, o të takojmë këtu. Një rrugë të mesë bloket. Gjithë mirë atë falja shumë nga shpia, për gjafime. Wow. Unë prapë e them që në tila raste, ne ankohemi kotë. Po pa tjetër. Gjdo ditë është ankes e kotë dhe më bënd të pëndohen për shdo fjalë që më del pa menduar. E, nejse, tani nuk të është se duhet i bëjmë gjyqin vedës, dhe më, gjdo njeri ka një raport të ndryshëm me realitetin, dhe më, por që kemi të bëjmë një histori frymëzuese, kjo është histori frymëzuese. Pa, dhe të plasim për modë, nuk e ditë e gjemi rrugë të mesë në si që shdukim që rapet juve. Qërapi kanë shumë të bukra. Prit të shohë qërapi që të vesh nesër. Pas pak me gretë. Me gjithë të tani është Max Gadze, La Vita Come. Nuk e di cilit do t'jen të fëtuarit nesër, do t'unë zhjet tjetë nga qërapi të mija. Nesër është e mërkur këtu, apo? E mërkur. Vetëm pas pak.